Organizata botërore shëndetësisë thotë se jo vetëm qeveritë kanë përgjegjësinë të ndalojnë për hapjen e koronavirusit, por dhe njerëzit e bizneset. We can avoid national lockdown. Ne mund të shmangim bllokimet në nivel kombëtar. Mund të shmangim kufizimet masive nëse gjithkusht luan rolin e vet. Vendimet që marrim çdo ditë për të shmangur hapësirat e mbushura me njerëz apo mjediset e mbyllura për periudha të gjata kohore. Vendimet që marrim lidhur me shmangjen e grumbullimeve janë sakrifica që të gjithë duhet i bëjmë. Nga totali i rasteve me COVID-19 të raportuara javën e kaluar, organizata thotë se 46% e tyre janë identifikuar në Europë. There's no question that the European region is an epicenter for disease right now. Nuk ka dyshim që Europa është aktualisht epiqendër e smundjes. Ka shumë njerëz dhe për këtë arsye mund kërkojmë mbyllje kufizime, si dhe urdhra për qëndrimin në shtëpi në mënyrë që ta shuajmë këtë fazë të nxehtë të pandemisë. In order to take the heat out of this phase of the pandemic. Por disa nuk janë të kënaqur me rikthimin tek masat bllokuese. Spanjollët janë të ndarë në lidhje me urdhrin e fundit për ndalim qarkullimin në nivel kombëtar prej orës 11 në mbrëmje deri në 5 të mëngjesit. Ke creo que era necesario. Masat ishin të nevojshme. Kishte ardhur momenti të bëhej diçka më e ashpër. Es creo que son medidas un poco. Ndoshta vendosja e ndalim qarkullimit është një mas që për shumë njerëz është tetë e fortë. Në fund të fundit mendoj se do të thelloj krizën ekonomike e do të detyroj njerëzit të bëjnë gjëra të palishme në vend që të jenë më të përgjegjshëm. Spanja është një nga vendet më të goditura në Europë me mbi 1 milion të infektuar që nga fillimi i pandemisë. Shifra këto që vazhdojnë të rriten. Lo cierto es que la evolución está siendo E vërtetë është se përparimi i infeksioneve është shumë i shpejtë dhe shifrat qartësisht po rriten. Ka shumë të ngjarë që nëse nuk arrim të zbatojmë në mënyrë korrekte të gjitha masat, infeksionet do të vazhdojnë të rriten, të paktën edhe për gjatë javëve të ardhshme. Ndërkohë në Itali, policia përdori gaz lotësielës për të shpërndarë protestuesit e zemruar me masat e fundit kufizuese lidhur me koronavirusin, që detyrojnë bare, kafene e restorante të mbyllen orën 6 pasdite. Prej fillimit të pandemisë, në Itali janë regjistruar më shumë se 560.000 raste me COVID-19.